tiyatro vardı benim de. Qëllimi jonë është që edhe prioriteti jonë i lartë është rritja ekonomike dhe bashkë rritjes ekonomike të jetë sektori privat. Për këtë qëllim, jemi duke punuar ngushtë me Ministrinë e Financave të Republikës Shqipërisë që të unifikojmë ligjet, të unifikojmë legjislacionin, të thjeshtojmë procedurat burokratike dhe të unifikojmë sistemet tona me qëllim që bizneset në Republikën e Shqipërisë dhe Republikën e Kosovës përballen me licitacion për afërt apo të njëjtë dhe të kenë procedura sa më pak burokratike dhe sa më thjeshta. Kjo ka reflektuar edhe në rritjen e shkëmbimit tregtar mes Republikës së Kosovës dhe Shqipërisë dhe nëse marrim vetëm vitin e kaluar e shohim se kemi pas një rritje të madhe vëllimeve të eksporteve të Shqipërisë për Republikën e Kosovës, sigurisht se nuk është ajo mundshmja edhe ajo dëshirueshmja, po është për më ulërsuar edhe për me u theksuar se kemi pas një rritje prej 39% të eksporteve nga Republika e Shqipërisë në Republikën e Kosovës dhe për 23% nga Republika e Kosovës në Republikën e Shqipërisë.